Përshëndetje të nderuar miq, dhe mirë se vini në takimin tonë me ditë pas dite. Nisim kështu pra emisionin tonë të parë për vitin 2022, natyrshëm me një urim që ky vit të ketë hyrë sa më mirë për të gjithë ju. Dhe në fakt startojmë në bukurinë, do thosha unë, sepse më pëlqen, duke qenë se vetë jam një personazh që për gjithë ata që më njohin, jam diplomuar pra në Akademisë së Arteve dhe pikërisht në degën e artit skenik për regji. Sigurisht kur flas për teatrin kam një pasion të veçantë. Dhe kam kënaqësinë të kem të ftuarin e parë për këtë vit, qoftë edhe si për një ogur të mirë, themi kështu. Regjizorin e njohur të skenës dhe të televizorit në Shqipëri, zotin Altin Basha, përshëndetje, mirë se erdhe. Faleminderit shumë për ftesën. Altin, ti ke një jetë të gjatë në karrierë. Unë pak më parë ti kësa po bisedonim pas kuintave, më lejo të bëj ndoshta një rekap më sa më kujtohet, sot ta bëj me fjalët e mia, duke qenë se të njoh. Një karrierë shumë të spikatur, sidomos pas diplomimit në Akademinë e Arteve, në atë akademi ku sot edhe vazhdon që të japësh mësim, nuk e shkëputur për asnjë moment, si pedagog në mjeshtrinë e aktorit. Ke kaluar me qindra aktorë në këto vite në duart e tua, studentë të cilët me cilët më pas edhe ke punuar dhe ke pasur pjesë të veprave të tua, si në teatr, ashtu edhe në ekran. Ke studuar më pas në British American Academy në shtetet e në Mbretërinë e Bashkuar së bashku me Gazmend Lekën, më fal, Gazmend Gjokën, sepse gazi na është bërë mendja, po i cili është edhe pjesë e shfaqjes tënde më të fundit, arsyeja e madhe për të cilën të kemi thirrur këtu. Ke vënë pafundësisht shfaqje. Ke marrë shumë çmime të rëndësishme, ke marrë ato që do të thosha unë të paktën për Shqipërinë, janë çmimet më të larta që një regjizor i teatrit mund të marrë, siç është çmimi i kult për regjia më e mirë skenike, pra teatrore, për 3 vjet. Ke marrë, ke fituar festivalin kombëtar të teatrit, por edhe shumë çmime të tjera jashtë Shqipërisë, edhe në Kosovë dhe në Maqedoni, pra çmimet dhe punët e jashtëzakonshme nuk të kanë munguar. Ke punuar gjithmonë me sfida, ashtu si në rastin e Coriolanus, dhe për gjithë ata që ndoshta po na ndjekin në këto momente dhe që e njohin më shumë Altin Bashën, padyshim, personazhi që ka etiketuar dhe ka ndërtuar spektaklin televiziv Portokalli dhe tani spektakli Kosherja. Tani e bëra një mbledhje të mirë. Përveç Gazi Lekës që e bëra një lapsus që na falet si për vitri, Gazmend Gjokën, të cilin e dua fort dhe përshëndes se kam patur fatin ta kem pedagog që është një njerëz jashtëzakonshëm. Ai që talentuar dhe ai që vështirë njëkohësisht. Selektiv do thosha unë. Selektiv. Okej, por ju që e njihni më mirë. Vepra të rëndësishme si kjo, padyshim që duan një personazh qendror, edhe padyshim ai duhet të jetë i spikatur jo vetëm në cilësitë e tij aktoreske, por edhe në vendosmërinë për ta çuar deri në fund një proces të gjatë, të lotshëm, i cili nis me analizën, po pastaj edhe me prova të vazhdueshme skenike dhe me padyshim me ngarkesë të madhe fizike, siç është edhe rasti i kësaj çfaqe. Gazi padyshim duke qenë një pedagog i teknikës së të folurit, ku, si më thëmë, spikat nevoja për me qenë një folure përpunuar mirë, e qartë, teknike, dhe nga nga tjetër, duke qenë se Shakespeare është një autor i cili e kërkon domosdoshmërisht një lloj teknike të përparuar të aktorit për ta përballuar intensitetin e vargjeve, figurat, ritmin e tyre, dinamikën. Pa dyshim që një zgjidhje e parë do të kishte qenë Gazi, dhe Coriolani është një figurë e cila në një kuptim ka disa tipare cilat edhe Gazin ta kujtojnë, ta kujtojnë atë seriozitetin e tij, shpërfillen për gjërat e rëndomta, rëndësinë që i jep disiplinës edhe punës me vetveten, kështu që në një kuptim kishte pa Coriolan te Gazi, përveç edhe sigurisë që do ta marrë njëri shumë i përgjegjshëm punën. Sepse është një shfaqje shumë impenjative. Në fakt, për të njohur pak më shumë teleshikuesin që po na shehin në këto momente për shfaqje, të cilën duhet ta themi më pas që do të vazhdojë të jepet në skenën e teatrit të kombëtar tek Arturbina nga data 7, 8 dhe 9 janar, por unë ju ftoj të ndjekim një insert që përmbledh shfaqjen, se çfarë sjell Coriolanus, për gjithë ata që nuk e njohin këtë kryevepër të Shakespeare-it. Ajo bën pjesë në një varg veprash të njohur atë tij, por edhe diçka më tepër për zotin Basha, ju ftoj të ndjekim një insert dhe rikthehemi në studio për bisedën tonë. Altin, në fakt, dua të nisë me një herë nga skenografia dhe nga kostumografia. Rallë herë më ka ndodhur në një herë në jetën time që të shoh një shfaqje ku të mund të shohësh nga maja e gishtit e deri tek flokët, detaje të realizuara
ndoshta sipas kërkesës tuaj të regjisorit, por megjithatë vërtet mbres lëndëse dhe shumë të bukura, do të thosha, për shfaqjen dhe për kohën në cilën ato janë përshtatur. Është karakteristike e punës së Ilirianës, unë sigurisht skenografit dhe kostumografit nuk mund të punoj me një njëri tjetër përveç se me Ilirianën, sepse në një kuptim ne jemi bërë komplementar me njëri tjetrin. Nuk dihet ku fillon njëri dhe ku mbaron tjetri. Po karakteristike e punës saj është pikërisht ky kurimi i detajit, sepse vërtet skena ka distancë nga syri i spektatorit, po kjo nuk do të thotë se detajet nuk kuptohen. Nganjëherë në kostumografi detajet bëjnë diferencën, edhe ajo e qëmton e kërkon vazhdimisht detajin. Janë kostume të bazuar kryesisht me konceptin e lëkurës, janë gjitha lëkurë, po thjesht në pjesën më të madhe të tyre siç mund të ta shohim në këtë moment. Ajo ka një sigurisht ka një lidhje me kohën, çfarë materialet që janë përdorur në atë kohë, po nga ana tjetër edhe i jep një kolor të tokës përgjithsisht kostumeve, edhe ndërlidhet me faktin që këta kanë qenë njerëz kryesisht ushtarak të luftës, që kanë dashur materiale të forta të rezistente ndaj tensioneve dhe ndaj punës fizike që zhvilluan atë kohë, ata kanë qenë luftar. Kurse përsa i përket skenografia në fakt është një zgjidhje shumë inteligjente që më ka ndihmuar shumë edhe për pjesën e regjisë për të rivendosur vendet e veprimit, sepse Shakespeare-i veprën e kalon San Coriolë, është aq në shpinën e Coriolanit, nga Kapitoli në Parlament, nga Roma në vend të betejash etj. Dhe ishim në kërkim fakt një figure skenografike, një figure që do ta shpjegonte veprën, sepse në konceptin e Ilirianës është ideja e turmës, ideja horizontale dhe ideja e pushtetit, ideja vertikale. Ideja e presionit të tij mbi njeriu, edhe kolonada përballë Akademisë së Arteve ishte simbolika që ne gjetëm, edhe atë kolonadë pastaj kemi rënë dy ditë vërdall, e kontrollonin për ta vënë dhe u dha kjo ideja që, si më thon, të spërthehet, të riformojmë pastaj në forma të ndryshme gjithë vendet e veprimit të veprës. Ajo pastaj i shku me idenë e mermerit, që ka qenë një nga materialet që është përdorur në atë kohë, por edhe me këto damarët e përgjakur që ndërlidhen cik me idenë se pushteti është i lidhur me dhunën edhe me sakrificën edhe me viktimat. Pastaj të gjitha bashkë dhan një rezultat fantastik të afruara me njëra tjetrën. Skenografia dhe kostumet pra u ndërfutën shumë mirë me njëra tjetrën edhe na dhan mundësinë për të bërë një vepër goxha dinamike ku skenografia nuk qëndron si ilustrim i autorit apo idesë regjisorit, po në fakt është pjesë e mizanskenës edhe lëvizje skenike. Ajo bile shndrimet e saj janë bërë gati një nga figurat e bukura të shfaqjes, se duken si gjërë si fantazma që lëvizin ndërkohë, që shfaqja nuk ndërpritet. Edhe kjo i bëri një lëvizje dalje dhe kjo lëvizje e skenografisë aty për aty vërtet të krijon një lidhje organike, unë që arrita ta jetoja dhe të përjetoja shfaqjen nga fillimi. Biseduam pak më parë, kemi folur që ti në përgjithësi në shfaqjet që zgjedh, nuk zgjedh kur shfaqje me pak aktor, gjithmonë je përpjekur të hysh në vepra sfiduese, për sasinë e madhe të aktorëve që kërkojnë dhe mbi të gjitha edhe për një peshë dramatike pak të madhe. Duhet pas parasysh që Coriolanus është një nga ato vepra të Shakespeare-it e cila në fakt ka në plan të parë pushteti, një njeri i cili refuzon në mënyrë të prerë të pranojë të bëhet palë fal karakterit të tij, pra Kai Marcit. Coriolanusi në këtë rast e lojrave për pushtet, e manipulimit të turmës, pra ai viktimizohet nga vetë ata njerëz të cilët e sjellin në pushtet, janë po të njëjtët të cilët edhe e presin në vezë. Një tragjikomedi dhe një dramë e ditëve tona në çdo aspekt politik të themi, sepse çdo kush që tenton të bëjë diçka, gjithmonë ka gjetur gati të njëjtin fund si Coriolanusi. Ti vetë, përse i hyn sfidave me kaq shumë njerëz, nuk të ka tremur ndonjëherë ideja e 100 vetave në skenë? Me thënë të drejtën, unë kam punu dhe paka shumë ju e dini që unë kam kalu një proces nga teatri pavarur, nga teatri studentor, pra unë i kam për gjitha, i kam prek me dorë gjitha format e teatri, nga teatri alternativ, pantomima, tek teatri levizjes, tek teatri absurdit e tjerë. Kam punu dhe shfaqet vogla, po në tërsi teatrot komtare, përcaktojnë disa, po themi disa standartet ndryshme nga teatrot e vogla edhe teatrot lokale, në lidhje me produksionet teatrore dhe normalisht i shkon teatrove kombëtare që të kenë, si më thënë, produksione të dimensioneve të mëdha. Nuk është çështja vetëm tek sasia aktorëve, por është çështja tek
për masat e produksionit. Sepse ti mund të marrësh një grup aktorësh, po çështja është ai menaxhon mirë dhe ai përgjigjesh dot me të njëjtën me të njëjtin nivel që autori e ka shkruar, sepse e ka kollaj, është kollaj të shkruash 50 apo një tur mushtarësh, po është problem ti menaxhosh në skenë. Në këtë rast ishte joshja e populizmit në rritje. Ky është një fenomen botror sot, i cili në politikën globale është bërë dominant, është bërë një, kanë zirë lider botror, kështu që populizmi si fenomen i nxjerr në theks, i nxjerr në pah. Si më dhe, intrigonte edhe Coriolani është tipikisht një vepër e cila ndërlidhet me këtë fenomen të ri të demokracisë. Nga ana tjetër, Shakespeare-i bëhet interesant kur fillon dhe bëm ngre pyetje në lidhje me mënyrën se si menaxhohet demokracia, liria, autoritarizmi apo psikologjia e turmës. Sepse vendimet e turmës jo gjithmonë janë vendime të marra në liri, mund të jenë vendime të marra nën manipulim, ashtu siç ndodhte Coriolani. Kështu që këto janë disa fenomene ose tipare të shoqërive moderne gjithashtu, jo vetëm të shoqërisë në cilën kohën, në cilën ka shkruar Shakespeare. Kështu që të gjitha këto, si më thënë, e bënin njohur se veprën. Nga ana tjetër, ku je përballur ti me Coriolani ose për herë të parë që e ke ndarë dhe ke vënë në listën e shfaqjeve që kishe në plan? Ne donim vinim Jul Cezarin. Fakt ishte një plan për të vënë në Universitetin e Artit dhe nisëm punën atje. Edhe Gazi ishte i përfshirë në projekt. Mirë po, paralel në të njëjtën kohë nisi një produksion i Jul Cezarit në një nga teatrat e Shqipërisë dhe nuk kish kuptim që të vijnë dy herë sepse nuk është se ne kemi një treg shumë të madh teatror. Kështu që më interesoi, fillova të interesohesha për titullin Andronikus ose për Coriolanin. Veprën padyshim e kisha parë të realizuar, të ekranizuar, e njëja si subjekt. Kërkoja një përkthyes të Shakespeare-it dhe me thënë të drejtën pata fatin sepse në përmjet botusit të Onufrit, Bujar Hudrit, unë njoha me përkthimin shqip të Coriolanit. Unë nuk e dija që në kohën e komunizmit, në kohën kur shtëpitë botuese shtetërore ishin goxha aktive, ishte bërë të përkthimi Coriolanit. Por duke qenë një hero mecena, duke qenë një hero pa kundër masës, nuk i kishte plotësu standardet, kështu që ishte përkthyer, por nuk ishte botuar. Dhe kur lexova në Shqip përkthimin e Algji Kristos, që padyshim është një fat i jashtëzakonshëm që Shqipëria ka pasur intelektual të nivelit të Algji Kristos, apo të gjithë përkthyesve të tjerë të Shakespeare-it, Vedat Kokon, ose tjerë, ata janë realisht mjeshtrat vërtet fjalës shqipe. Edhe kur e lexova, kur u njoha realisht me ngjarjen në detaje, atëherë padyshim nuk kisha asnjë dilemë që kjo do të ishte projekti radhës. Kurse pas pandemisë, sepse ne nisëm para pandemisë projektin, pas pandemisë disa fenomene të reja ndodhën dhe për ne, dhe këtu u shtua pastaj theksi tek turma. Këtu rritëm edhe numrin e figurantëve. Vendosëm që të fusim gjithë studentët e Universitetit të Arteve, bëm një marrëveshje me dekanin e Fakultetit të Arteve dhe me rektorin, me Petrit Malin edhe me Kastriot Çavushin, edhe me pedagogët e studentëve, sepse do duhej që ata të ndeshoheshin nga procesi, por feedbacku fillimisht ishte shumë i vështirë sepse ata vërtet janë studentë dramës, por pjesa më e mirë e tyre sapo kanë filluar shkollën, kështu që duhet të mësonin parimet e disiplinës, të digjimit skenike, të qëndrimit, të lëvizjes etj. Filluan në tre drejtime trajnimet e tyre, trajnime për skenat masive, trajnime për skenat e betejave, që i bënin me një mjeshtër që erdhi nga Italia, edhe trajnimet për koreografinë dhe për muzikën, për këngët. Kështu që në një kuptim ajo u bë një lloj universiteti vogël për ta. Por feedbacku ishte i jashtëzakonshëm. Në fakt, një pyetje kam. Në momentin e parë që përballesh me shfaqjen, që në momentin që ti hyn, ka skena të mëdha me shumë zhurmë. Nuk të tremb që njerëzit mund pastaj duhet të tregohesh i durueshëm, ta shohësh deri në fund, por ai momenti i parë shumë njerëz, shumë zhurmë, shumë përplasje. Ti në një moment kur ke kaluar një vit vështirë dhe dhunat është për pak prezente në jetën tënde, thua po A të duke frikshme, do me të ndërin pikën që të menaxhohej si duke? Shumë e rëndësishme në vepër që të kryohet perceptimi për gjendjen e Romës. Pra, Roma është një gjendje vlimi, është një gjendje rebelimi. Republikës së saj, demokratike. Është një gjendje rebelimi, është atje vlon revolta. Edhe ka i marrë që është personi që frenon. Gjithë shka, diplomacia, lufta, çdo gjë. Dhe ka i marrë që është personi që frenon. Pra, pa pasur një rebelim, pa pasur një skenë e cila shokuese për publikun, nuk do të mund të kuptohet roli i personazhit kryesor në vepër, i cili është një balans shumë e fortë e pushtetit, edhe një ushtarak me influencë të jashtëzakonshme mbi turmat. Sepse vetëm këtë mënyrë pastaj do të mund të lexohet e gjithë historia e tij me turmën,
që vjen nga emërimi i tij konsul edhe deri tek vrasja e tij dhe përzënia nga qyteti. Dhe në fakt, përballja e parë me Coriolanusin tënd, sigurisht atë të Shakespeare-it, po me vënien tënde, është gati një përbuzje për një njerëz i cili sillet keq njerëzve. Dhe më pas hap pas hapi ti kupton që ai është një njerëz i drejtë deri në pikën e fundit të tij. Ajo që më bëri përshtypje në punën tënde me Coriolanusin është puna më vete që ke bërë me secilin nga çiftet, nëse do ta quajmë kështu, të aktorëve të cilët ngrejnë dramën e Coriolanusit në këndet e duhura. Pra kemi disa pika kryesore, kemi këtu maman e tij me gruan dhe me djalin që kanë një qëndrim vete, kemi dy intrigantët që janë në këtë rast Ervin Çuli dhe Genc Fuga, më pas kemi dhe Helidon Finon dhe pjesën e tij, pra me secilin nga këto grupe puna është krejtësisht ndryshe dhe karakteret janë shumë ndryshe. Pra duket sikur mini teatro të vogla janë futur brenda shfaqjes për të ndërtuar mizanskena krejtësisht të ndryshme nga masivja, nga lufta, nga gjithçka që ndodh aty. Edhe kjo është një pjesë e të bukur së shfaqjes. Pra është në shumë aspekte jeta e Coriolanit, në aspektin privat, është në aspektin shtetëror, në aspektin ushtarak. Padyshim që janë përzgjedhur aktorët më të mirë të teatrit kombëtar dhe ata janë ne praktikisht kemi një brez që vitet kalojnë dhe ata piqen në mënyrë graduale, bëhen gjithmonë më edhe më cilësor. Luiza Giovanni që luan nënën e tij, që është personazhi më influencë në jetën e Coriolanit dhe bart dimensionin e tij njerëzor dhe familjar. Gruaja është më në sfond se sa nëna, pra ajo dominon jetën e Coriolanit. Ajo është personi që e ka programuar të jetë dhe të sillet ashtu. Edhe ajo është personi që më pas i kërkon që të përkullet edhe të lakohet si pas kërkesave të politikës ditës. Gjë që Coriolanin nuk arrin të bëjë mirë dhe për atë arsye edhe i përfundon në një fat tragik. Personazhet e Sicilit dhe të Brutit janë tipik politikan të karierës, janë tipik politikan manipulator të kuintave të parlamentit dhe sigurisht që tipik modern, pra jemi përpjekur që të kemi lojë moderne, që të ngjaj pak me veprimin dhe me dinamikën e politikës së sotme. Ndërsa përsa i përket kontrapartit, po e quajmë ose kundërpeshës armiku të ti të përbetuar Tula Ufidit, që është Helidon Fino, është një nga aktorët tashmë me emër të teatrit kombëtar, një aktor me eksperiencë që ka krijuar role kryesore pa fund këto vitet e fundit, dhe sigurisht që duhej një aktor i cili të përballon të gjithë këtë autoritetin e Kai Marcit në skenë edhe në interpretim. Kështu që ishte realist, Viktor Gjusi është padyshim ka një rol shumë të stigatur, po kumbarit i shpirtëror. Ishte një eksperiencë jashtëzakonshme të punoje me një autoritet si profesor Viktori, i cili gjithashtu është një pedagog i të folurit skeni, gjithashtu është një trashëgues i asaj traditës më të mirë të shkollës tonë të aktrimit. Pra, janë aktorë të cilët në tërsi më kanë dhënë luksin që të punoj në detaje me aftësinë për të kuptuar idet, sepse nëse regjizori nuk arrin dot të komunikojë me aktorët, puna ti vështirësohet, do të detyrohesh të mbash kohë me detaje të tjera dhe nuk do të arrish dot të ndërtosh të gjithën. Kështu që më kanë lehtësuar punën i kuptim me eksperiencën e tyre. Treshja e erojeve që është gjithashtu një personazh shumë interesant. Shumë i veçantë, Venderemi, Myzafer Zifla dhe Genti Decka, ata në fakt janë të favorizuar nga Shakespeare, se Shakespeare ka pa me simpati, u ka dhënë atyre këtë elementin pikant të ndrimit të atmosferës veprës në pjesën e dytë, për të pru pak humor, për të pru pak... Për të treguar pak edhe nivelin tjetër të Romës, njerëzit rojet e thjesht, njerëzit cilët flasin për luftën dhe për paqen, cilët bën humor, bën shaka, edhe padyshimi japin, e lecojnë veprën, japin mundësin të shkojnë një dimension tjetër. Pastaj padyshim janë gjithë shpura e Coriolanit, që është Dritan Borici edhe Floriana Galliu, cilët kanë dy role shumë veçanta. Dritan Borici ka një roli cili praktikisht konsullin e Romës, a i transferon pushtetin Coriolanit. Një aktorit me diksion të pastër, me një logikë shumë të fortë skenike. Vërtet, në fakt, nuk ti se cilit nga elementët mund të shtoj, apo mund të heqë në një gjë nga kjo shfaqje. Unë nuk e di nëse njerëzit po na shohin tani në këto momente,
por është vërtet duhet nuk duhet humbur, sepse do të jetë shumë e vështirë për t'i parë të gjithë në një teatr këta emra, se vërtet është punë e madhe që ti sjellësh ata aty. Luisa Giovanni është një njerëz jashtëzakonshëm, e ka qartë rolin e nënës së Coriolanus, si pra ka një jemi duke fol për një gjë që në këtë moment më bën mishin kokrë, ka një fortësi, ka një vrazhdësi, ka një ka një britmë brënda vetës, ajo grua, e cila në fakt të shpërpjeku që që fëmi, djalit e saj Coriolanus i tja pikërisht pra këtë loj nervi dhe këtë loj dëshire për të vdekur në betej dhe jo në shtëpi. Si qëto nënë për shumë që do të adonte dhe është vërtet në breslënse, sepse duhet kuptosh që kanë qënë pikërisht të nënë atë këtila që kanë rritur herojtë më dhejnë dhe që kanë... është vërtet, ajo ashtu e shikon Coriolanin, edhe është interesant pikrisht që personi i cili e ka edukuar në të frym, është personi që i kërkon pastaj të adoptohet me ligjet e pushtetit, e politikës moderne. Dhe kjo është interesante në vepër, që ndonë se me defekte njerëzore, Coriolani ka bërë zgjedhjen e durë në të mirë të popullit ti, por kur futet në labirintet e politikës ditës, Coriolani nuk e gjen veten të përgatitur për këtë gjë, sepse politika ditës nuk ka ligje të normalitetit, të logjikës edhe të ndershmërisë. Ka disa ligje të tjera të pragmatizmit edhe të lojës së paskuintave për cilët ai nuk është i përgatitur. Si regjisor që edhe ke shumë vite që punon dhe ke vënë shfaqje të tilla me mesazhe shumë të forta, sa e rëndësishme është që arti t'i japë vërtet një mesazh për politikën. Dihet që në vendet më të rëndësishme të botës janë artistët ata që sot janë zërat më të rëndësishëm dhe tek e fundit kanë një ndikim shumë të madh tek opinioni publik kur japin vërtet qëndrimet e tilla. Disa gjëra nuk shkojnë mirë mes artistëve dhe politikanëve në historinë e artit edhe në historinë e shoqërive, sepse në një kuptim atë që politikanët bëjnë pas kuintave arti e denoncon. Dhe nuk është se kanë një bashkëjetesë të paqtë. Unë mendoj që nëse ky konflikt, po themin thonjza, bëhet bashkëjetesë, atëherë funksioni i artit humbet. Edhe rëndësia e tij për një shoqëri. Shoqëria është një organizëm i madh i cili ka nevojë për kujdesje, ka nevojë për ta shikuar vetveten, për t'u ndrequr, për t'u përmirësuar, për t'u zhvilluar, për të reflektuar, për t'u ndalur dhe për të parë se çfarë nuk shkon me të. Edhe arti është një nga mekanizmat që bën këtë gjë. Padyshim që përveç kësaj, arti ka forcën të zhvillojë edhe të shtyjë përpara, po themi kulturën edhe aftësinë e njerëzve për të vlerësuar qoftë edhe politikën. Pra zgjon tek njerëzit aftësinë për të reflektuar, për të kuptuar, edhe për të rebeluar madje. Kështu që un artin tim e shoh të tillë. E shoh si një mjet i cili shërben shoqërisë jo si make-up, as si pasqyrë, por si ndërgjegjësues për të reaguar ndaj gjërave që nuk shkojnë. Dhe në fakt jam ndier mirë gjithmonë kur kjo gjë kuptohet nga publiku dhe reflektimi arrihet. Do të thoni ju, a ndodh kjo me të gjitha shfaqjet teatrore? Padyshim ndoshta nuk ndodh, por e rëndësishme është që qëllimi të jetë ai. Kështu që edhe në kuptimin e edhe në punën time në televizion po dhe në teatr, kjo ka qenë një dëshirë, ka qenë një detyrim që unë kam ndaj shoqërisë edhe ndaj vendit ku jetoj. Ne i takojmë një brezi që bëm shkollë në një kohë të vështirë, sepse sa po u bën shndrimet e mëdha. Por vendosëm në zonë pa gjithë. Ne jemi një brez që zgjollëm që ndrojmë Shqipëri edhe ta në një kuptim ta ndërtojmë të ardhmen tonë këtu. Kështu që po ashtu të ardhmen e fëmijëve tanë, dhe në këtë kuptim është detyrim për ne të shërbejmë shoqërisë për ta përmirësuar aq sa mundemi, edhe për ta dhënë kontributin tonë në çdo moment që kemi mundësi. Do ta mbyll këtë intervistë me një pyetje që e lash enkas për në fund, për Gazmend Gjokën, sepse, siç edhe e tham, ai është një Coriolanus në vetvete. Unë duke e perceptuar pak dhe duke e njohur që prej ditës që e kam patur pedagog, karakterin e tij larg kompromiseve, një njëri i drejt për drejt, një njëri tepër i rezervuar, një njëri i cili edhe në jetën e ti, po të kishte jetuar në kohët Shakespeare, do kështë ishe një Coriolanus, apo në kohët e Romës, dhe i rinë ka shmirë
kostumi Coriolanusit. I rinë kaq mirë ky karakter. Por ajo që të habit është që kohët e fundit ai pranon vetëm në shfaqjet e tua të jetë prezent. Çfarë zgjidhje juve të dyve përveç faktit që miq prej shumë vitesh, bashkë studimet në Londër që keni bërë? Këto janë padyshim faktorë të rëndësishëm, por nuk janë të mjaftueshëm për me pas një dedikim të tillë. Ne kemi pas rezultat në punët me njëri tjetrin. Sa herë kemi punuar në rezultat i jashtëzakonshëm. Sa herë kemi punuar, në fakt kemi arrit të shkojmë diku në një nivel tjetër të karrierës edhe të punës tonë. Përgjithsisht marrim projekte sfiduese. Gazi ka qenë në disa projekte prej viteve 2000 në shfaqjet e mia. Mendoj që në thelb është serioziteti dhe pasioni për teatrin. Ajo është një lidhje e cila nuk mund të shpjegohet me fjalë, sepse vokacioni ose thirrja për të bërë artist është një gjë e cila ndërlidhet shumë me subconscious-in e njeriu dhe çështja është sa seriozisht ajo thirrje mbetet gjatë gjithë karrierës, sepse karriera nuk është e shkurtër, janë ashtu është. Shumë vite në radhë. Dhe në fakt teatri ka nevojë për të tillë vetmitar, ka nevojë për të tillë personazhe, sepse është një art i cili në fakt nuk shkon me rrjedhat me logjikën e zhvillimit të shoqërisë. Është një art i papaguar, është një art jo shumë i preferuar, në kuptimin nuk ka shumë marketing, nuk ka shumë komercialitet brenda tij, dhe sigurisht njeriu i ndodhur në udhkryq të zgjedhjeve të tij mundet edhe ta braktisë. Gazi është një nga ata personazhe që nuk ka bërë këtë. Përkundrazi nuk ka bërë kompromis asnjëherë me ato bindjet e tij artistike, siç ka dhe shumë artistë të tjerë në teatrin kombëtar, po edhe jashtë teatrit kombëtar, në teatrin eksperimental, kudo në teatrat e Shqipërisë. Ka njerëz të cilët e kanë besuar dhe besojnë artin e tyre dhe punojnë çdo ditë të kontribuojnë aq sa munden me talentin e tyre në fushën e teatrit. Të tilla modele janë modele të cilat për cilat shoqëria ka nevojë, po sidomos shkolla jone e aktrimit, e cila është një dhe Gazi vazhdon të jetë. Dhe Gazi patjetër është. Dhe kjo është një nga përfitimet e këtij projekti, përveç elementeve të tjerë që mund të përfitojë shoqëria apo publiku teatror. Studentët përfitojnë një model të artistit edhe të pedagogut për ta ndjekur, sepse në këtë mënyrë përcillet tradita jonë teatrore. Ne jemi, të thash, jemi një brez që kemi pas viteve 90 kemi nisur shkollën, por ne gjithashtu kemi arritur ta shohim brezin e aktorëve të vjetër, të cilët për fat keq pjesa më e madhe e tyre nuk jetojnë, por ne e dim sakrificën e tyre, seriozitetin me cilin ata merrin teatrin dhe punën e tyre. Edhe dëshira jonë e madhe është ta kthejmë teatrin në ato nivele ku e kanë çuar paraardhësit tan, ku publiku jetonte me të përditshmen e tij, por në dark mendonte edhe për të shkuar në sallën e teatrit, për të ndarë atje ide, mendime, filozofi, ngjarje, edhe histori të bukura. Në këtë kuptim kemi një brez, siç e nisëm, pra se bisedën këtu e nisëm, ne kemi një brez aktorësh të cilët e kanë këtë thirrje dhe mendoj që Shqipëria, nëse ka projekte të tilla sfiduese, do të ketë edhe gjithashtu një teatr të niveleve të larta. Në fakt, më lejo ta përmbledh me qënë se vije dhe si student e regjisë skenike dhe gazetare për shumë vitesh dhe të kam ndjekur një pjesë të madhe të shfaqjeve tua, Coriolanus është një gur më tepër në atë që ti sapo e etiketove, si ndoshta puna më e rëndësishme për të çuar përpara teatrin e vërtet shqiptar. Është një sfidë e madhe, unë të komplimentoj. E kam shumë përkënaqësi që të kisha këtu sot në intervistë, sepse është një shfaqje e cila ditën që të lëmbresa ke dëshirë ta flasësh me atë që i ke bërë. Dhe i ftoj të gjithë ata që nuk kanë mundur të shohin Coriolanusin, fillon tani në datën 7 janar, pra 7, 8 dhe 9 janar do të jetë rreth atë para. Dhe pastaj do të jetë përgjatë gjithë sezonit, mos e humbisni sepse siç e thash, të tillë aktorë ndoshta ti bësh prapë gjithmonë në të njëjtin vend, nuk është dhe që thjesht të përshëndeshim edhe Gaz Gjokën i cili ka shkëlqyer edhe një herë në këtë shfaqje. Altin, faleminderit shumë. Faleminderit shumë për festën. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve.